Me gjithë po presim të vazhdojmë prap një aventur të re për kompetisionin e Nation League. E kemi për të tjerë për të bërë maksimumin, mas paraqitjes që kemi bërë në European. Për mua është edhe një ndeshje veçantë me Ukrainën, pse lozim në Çeki, ke stadiumi im, edhe dhejet pak një gjeje veçantë për mua. Pa të tjetër janë ndërkushtarë të fort, ndërkushtarë si ishën dhe ato pjesë në European. Pa të tjetër do jetë shumë e rëndësishme se tifosat e vindit të nga beshtesin si erdhen edhe në Gjermani. Do jetë një moment shumë i bukur për të gjithë lojtarët dhe sidomos dhe për të gjithë tifosat si do vinë në Albania, pëse do jetë ndeshja e parë mas Europianit, do të kemi shumë nevoj për tifozat, edhe në bështetin e tire, edhe për ndeshën me Gjorgjin, por dhe ndeshët e tjera, si do vinë. Kundështarë shumë të vështirë, sidomos Ukraina, për mu. Si gjithmonë do futen e në fush për me fitur ndeshët, me Gjorgjin kemi edhe tifozat me ne, në se dërru një shpi. Besoj se grupi është gati, jena të servitë shumë me intensitet fort, dhe jena gati për të dy ndeshje. Besoj se janë ekip shumë të fort, kanë lojtarë me cilësi, po besoj se edhe na kanë shumë cilësi. Do jetë një ndeshje shumë ekulibrate me veshti, dhe me thonë, ja me kundërshtarën, shofim, shala po fitojmë. Besoj se tifozat do na mbështesin si gjithmonë, si kanë bërë në European në Gjermani, po edhe në shtëpi këtu në Tiranë. Do të jetë edhe kjo ndeshje e vështirë, po me mbështesjen e tifozëve do të jetë më thjeshtë. Po na do futen në fushë për me fitu gjitha ndeshjet. Atëherë shohim pas këtë ndeshje si do shkojmë, po objektiva është gjithmonë me fitu.